Reagon Bes Kalaku, pas historisë që Gjensila është e dashura e Ilir Metës, ja çfarë ka bërë nga xhelozia. Bes Kalaku ka treguar detaje për njohjen e tij me Gjensilën. Aktori i njohur është shprehur se ka qenë dashuri me shikim të parë dhe historinë e dashurisë së tyre. Me Gjensilën ishte dashuri me shikim të parë. Ajo ishte 16 vjeç në atë kohë dhe e pash për herë të parë kur kaloi me maman e saj. Në fillim ju afrova dhe i thash të ëmës, nuk e di se çfarë ke këtë gocën, por ta ruaj të Zoti. Pastaj nuk lash njeri pa pyetur për t'i marrë numrin, derisa ja gjeta. I lash edhe një roje te dera e liceut që ta ruante, të merja informacione. Aktori, në formë humori, tregoi gjithashtu dhe si ka arritur t'ja fitoj zemrën Gjensilës. Më pyesin gjithmonë, a e kam unë çelësin e zemrës? Unë ju them gjithmonë se jam çelës kopil. Si çdo çift, aktori i humorit Bes Kalaku është shprehur se edhe ata të dy kanë debate dhe zën kanë në çift, por e rëndësishme është që kanë gjetur mirë kuptimin mes tyre.